Ime për asociacionin dhe e kam shumë të rëndësishme me fol për këtë çështjen te do të gjenden forma alternative. Po pasi ta kapim dha segmentin se jemi duke e përkthyer. Kam informacione, di se për ku ka aluduar zoti Escobar për shkak të një zhvillimi tjetër që ka ndodhur atje në veri. Por edhe një herë, asnjëherë qëndrimi i Shteteve Bashkuara të Amerikës nuk ka qenë post një asociacion në harmoni me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe në bazë të ligjit aktual dhe kompetencave që aktualisht kanë këto komuna. Nuk është kompromis nëse komunat të cilat aktualisht kanë kompetenca i bashkojnë ato kompetenca në një mekanizëm të veçantë. Pra e krijojnë një od të burrave, od quhet oda, hajde s'po i quajmë asociacioni, po i quajmë oda e komunave me shumicë serbe. Dhe i bashkojnë kompetenca të cilat i kanë aktualisht. Nuk e shoh çfarë do të jetë më problematike. Nuk atyrisht aty mund të ketë se ka kompetencë shtesë ekzekutive, nëse ka parlament të vendimarrjes në një formë që e ndryshon vendimarrjen prej vendimarrjes për asambleve aktuale të komunave, pra mund të ketë detaje të cilat mund të jenë shumë problematike. Në propozimin aktual, për shembull, është një detaj që asociacioni mund të ndryshoj draftin, mund të shtoj kompetenca dhe të heqë brenda rregullorës vetë. Unë mendoj që kjo për shembull duhet të jetë shumë shqetësuese për qeverinë e Kosovës dhe duhet menjëherë me luftu. Nuk ka nevojë ata me pas drejt kompetence sa herë të dojnë me ndryshu rregullorën e organizimit të mbrojtshëm. Pra ka shumë, ndonë se këto e qëtë e kanë këta. Nëse ti do mi u referu, si o e qëtë, se cila o e qëtë, ka drejtën me ndryshu rregullorën e saj. Kështë o e qëtë, por, tash, të flasë problemin e interpretimit politik dhe... Do më thonë, tja, për më thonë që u bërë zhruën për një sandë ka që tjeshe për bëna, këtu ka rëzik. Do më thonë e disa qështje, edhe ideja është e na do të meruit karakterin u nik të shtetit. Po për që është qa që thjesht që shpe bënd ti, do më thonë nuk ishë bërë gjithë ke zhruën. Edhe nuk duhet gjithë të presjen. Mira, aspa jep sigurin zhute i shkollet sotë? Po është një loj kompromisi. Mështë të shkon kompromis, se këshon bërë naton këtë zhruën. Jo, po, aspo jep sigurin sholesot se ruan karakterin unitar të vendit, edhe me asociacijet? Këtë jep sigurin. Shumë jesh jep sigurin. Me thënë, ne kemë edhe një vendim gjukatës kushtetuse. Po, ideja është, ta shpëna lupin e kompromis, dhe na t'ja lupin mjojen. A po, nuk është bashkë, po, je që shpëdhojmë na ajtë, jo, e që është ato edhe marujmë. Këto, e ki obligem dërkomtar. Qëllak, askush nuk pëthot, mëse kërkon njojen. Pyetja është, që 5 vjetë që e ke kundërshtu asociacionin, kur e ke kërku njojen? Në cilin forum? Ka shku një kryeministri i Kosovës dhe ka thonë unë jam i gatshëm me bë asociacionin nëse mbledh Serbia në 24 orë. Kur ka ndodhur? Pra na nuk kemi ditë me kërku. Na kemi ditë vetëm me thonë jo. Na kemi ditë vetëm me kundërshtu. Po thotë bra. Një sigurt për demarkacionin. Biden ka në parlamentin e Kosovës, zëvendës presidenti, ka thonë ka lënë demarkacionin, bënë ndaj kërkesë. Na s'kena ditë me kërku. Na kena thonë ja jena kundër demarkacionit. Po me bë interpretimin se asociacioni Arben, që asociacioni sa të është një OEC, domethënë nuk është e vërtetë kjo. Kjo është një kompromis, dhe më thënë, na kemi morë një zotem, që është nga Vjena, pas ta e kemi bo në kovend dhe kemi kalu, po e kuptoj, se u desht me bo një kompromis, a më me bo që ashtë, asociacioni komunave të Kosovës, kjo aktuali, nuk është të jeqë. Bile, ligjë është gabim, përshka këse etnitetet që janë qeveritare, që kanë kompetenca ekzekutive, nuk mundën me bo OJQ, me bo organizatje qeveritare. Komunat kanë. Se cila komunë ka asociacioni. Jo, pas ka asociacioni. Asociacioni dhe vëshë këshilë konsultativ. Për me qenë themelus. Koordinator. Kështë themelus i asociacionit komunave të Kosovës? A janë komunat? Komunat. A janë ato OJQ? A janë kompetenca? Ato janë politike? Jo. Ti për me ba OJQ, dush mësë me pas kompetencë politike. Bile me u deklaru. Nëse hymë në interpretimin logik të ligjit, është palidhi, është këtë. Asociacioni nuk mundet me qenë, i komunave nuk mundet me qenë OJQ. Sepse është jo qeveritare. Së mundet me qenë qeverit komunale, themeluse të një mekanizmi jë qeveritar. A për kuptoni logikën. Edhe kjo asociacioni i komunave me shumicë serbe, nuk mundet me qenë OJQ, sa ato kanë kompetenca, ato janë qeveri komunale. Dhe nuk mundet me kriju një mekanizmi cili është jë qeveritar. Pse Arben, cila logika atyra ta apelu për një asociacion? Dhe më thonë, këtë rast komunat me shumicë serbe po bojmë zhurëm, për qëto kompetenca që i kemë, Arben? Sepse... Ka apelupin kompetenca shtesë. Cilën kompetencë shtesë kanë kërku? Ata shka kërkojnë, po, cilëmi draft i asociacionit ju ka ofru kompetencë shtesë? Po, s'kemi na draft.
O cili draft tregoma. A do të më bëj qeveria draft, na kemi një draft, na kemi një draft marrveshës Brukselit. Mas vendimit të gjykatës kushtetuese, asnjë pikë e ti nuk i jep kompetenca shtesë pos kompetenca që aktualisht i ka komunat. Më thon këta po garantojnë ty që asociacioni bëhet mbi bazën e këtyre parimeve. Do ti po pajtohesh asociacioni më nuk është problematik. Po nuk mund të thon është. A po çfarë çfarë thash atë? Jo, gabim mirë. Ti nuk mundesh me interpretu që është një qështë atë, komunat kanë kompetenca dhe pe bojmë që atë, në kosh ashtë to. Është një kompromis, një zotim që e ke marrë një marrëveshje, që ke kalun kuvend, po na du të me pas kujdes në statut, mas me liju, dhe me thonë, unë mendoj që se cili diplomat, e shtetit unitar që kemi, unë mendoj që presidentja, kryeministri, se cili diplomat, ministrja jashtme, du të me shkue me qëndru këto 3-4 javë në shtetet bashkumet Amerikës me taku se cilin diplomat. Dhe mi ju të regu që kjo e qeja që ju për e lypë një është kompromisi i fundit. Nuk e dima, a nuk e dima e kanë kapërcyer atë fazën që nuk e kanë nevojë për të... Besoj që e kanë kapërcyer, besoj që e kanë kapërcyer, sepse nëse ti shkon me qëllim për me shty një agent për para, në një shtetë mikë si shtetë bashkumët Amerikës, asë një nuk të nëbyllën dyrtë. Du të me shku atje e mi ju të regu që kjo është kompromisi i fundit dhe me kërku me do e mos njojen, dhe me kërku me do e mos njojen, sidomos nga 5 shtetet antare të bashkimit e Europian, që është shumë më e rëndësishme sa njojen nga Serbia. Besoni që sot, në rëthonat aktuale, geopolitike, është shumë më e rëndësishme nga njoftë Spania, Qipro, 5 shtetet antare të bashkimit e Europian, sa Serbia. Po me njojen nga Serbia, i merë, me të njoftë Serbia mundet, për nuk një Rusia dhe ndikimi i Rus mundet me të ndalë në i shtetë bashkimit e Europian, mësë me të njoftë. Dhe ty, badi hava të vynë njoja Beogradit nëse s'ka njoftë për shtetë antarat. Ndikimi sërbë do shta jo të këtë bashkimit e Europian, për të organizatë e kombët bashkuara pa dyshim, se me drejten e vetës. Për të bashkimit e Europian, se në e dim që Rusia ka disa ndikimet të gjithë të shtetë bashkimit e Europian. Pra, do më thonë, du të me pasë shumë kujdes në ato qka po e kërkojmë. Unë kam problem me qka po kërkojmë ne. Qka po kërkojmë ne. Të thotë, unë kam problem me mesajin e qeverisë time, e cila para ditë, një a për para, del kryeministri dhe e ban një deklarat perfekt, të thotë, plani Franco-Gjerman është i duhuri, kemi me diskutu në ta, ketë në regull. Dy orë para se marë qëllet, zëvënd si ti del dhe godet planin Franco-Gjerman. Besnik bislimi. Këshyreni, dy orë para, ndoket ka qenë duke ndodhur takimi në qeveri, kuru publiku deklarata bislimi që e kështë dhënë pak më erët ku e godet planin. Ja, qëfar thot qeveria pas takimit me Sholle, se kjo është më rëndësi ti balavaqojmë të një kur përflasim për asociacionin. Thot për gjatë takimit, kryeministri Kurti e njoftoi zotin Sholle me punën dhe arritjet e qeveris në vitin që sa po e lam pas. A i ndau me të indikatorët më të fundit ekonomik dhe demokratik në vendën në nënvizoj qëllimit e përbashta për zhvidimi dhe demokratizimin. Kryeministri Kurti e falenderoj këshiltarën e lartë Sholle për viziten, komunikimin e vazhdueshëm dhe për angazhimin e tij. Shtetet Bashkuara të Amerikës janë partner dhe aliat i domosdoshëm i Republikës së Kosovës. U shpreh kryeministri Kurti teksa vuri theksin të synimet e vendit për partneritet edhe më të fuqishëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe integrim në NATO. U diskutua thot edhe për procesin e dialogut, planin evropian dhe për raportet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. U theksua nevoja për angazhim aktiv dhe konstruktiv në dialog dhe për intensifikim të përpjekjeve drejt normalizimit plot të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me njohjen reciproke në qendër. Do të krijohet përshtypja për kësaj komunikate që ai ka me po këtë videon që ka qa s'ka. Ushtrim. Sholle ti s'ka për dialog. Sholle me këto rritin ekonomike, është pas fanit. Diplomati amerikan me këtë rritin që ka prezentu zoti Kurti. U mahnit për shte... Në atë që fare dëgjova vetë, të ndrejten ekonominë se përmendi fare, por për Kosovën, relievin, multietnicitetin, funksionimin në këto 20 vite, absolutisht u shfaqi i fascinuar. Por nga kjo deklarat, kështu e qeveris, i bie sikur kjo dialogut ishte përmendu një 90 sekonda në takimin që ka zgjatur, një orë, Shale, apo jo? Desha vetëm kushtrim të ndërlidhëm... Apo s'po kështu fare, po s'po të bëm përshtypje? Mu, që ka bëm përshtypje?